90% e punonjësve të kujdesit shëndësor që ishin infektuar me COVID-19 janë shëruar plotësisht. Sipas të dhënave të Ministrisë së Shëndetësisë nga koronavirusi janë prekur gjithsej 247 punonjës shëndetësor, që nënkupton 14% e numrit të përgjithshëm të infektuarve në vend. Numri i tyre më i madh janë nga Shkupi dhe Kumanova, ndërsa të tjerët janë nga Velesi, Shtipi, Dibra, Kavadari, Manastiri, Prilepi, Ohri, Demirhisari, Gostivari dhe Tetova. Sipas të dhënave të reja të Ministrisë, në 24 orët e fundit nga 426 testime të realizuara, janë regjistruar 30 raste të reja. Edhe atë 11 në Shkup, 2 në Kumanov, 3 në Prilep, 6 në Tetov, 5 në Veles dhe nga 1 në Shtip, Manastir dhe Ohër. Ndërkaq numri i personave që kanë ndërruar jetë nga koronavirusi ka kaluar shifrën e 100. Vetëm për një ditë janë shtuar edhe 3 viktima. Në klinikën për sëmundje infektive kanë ndërruar jetë 3 pacient. Një pacient nga Velesi, 58 vjeçar, i pranuar në spital më 12 maj. Një pacient nga Tetova, 57 vjeçar, i mjekuar në klinikën nga 22 prilli, dhe një pacient nga Tetova, 78 vjeçar, i hospitalizuar më 11 maj. Ministria njofton se Instituti për Shëndet Publik ka regjistruar edhe 26 pacientë të shëruar, një nga Shkupi, 14 nga Kumanova, 4 nga Prilepi, 3 nga Tetova dhe 4 nga Velesi. Numri i përgjithshëm i personave të diagnostifikuar me COVID-19 në vendin ton arrin në 1792, numri i personave të shëruar në 1293, numri i rasteve të vdekjeve në 101, kurse numri i rasteve aktive është 398. Numri më i madh i rasteve aktive në vend janë në Shkup me 124, Tetova me 75 dhe Prilepi me 64, kurse 12 komuna nuk kanë asnjë rast aktiv me koronavirus.